Mirë, Gjaku, kam rritur në studio Tomi Anizoti. Përshëndetje, Tomi, mirë se erdhe në studio. Le ta marrim pak jo vetëm këndvështrimin që sapo u dha, por edhe këtë ngjarje që konsiderohet një ngjarje e pam nga gazetat ndërkombëtare, të gjitha pa asnjë përjashtim dhe natyrisht nuk ka më vend tani për një lloj përsiatje të karakterit kështu stilistik. Ne ballafaqohemi me blerjen e institucioneve siç është FBI për lobingje. Nuk dim deri ku shkon dhe nuk mund të spekulojmë, po nga pikpamja politike. Mund konsiderohet kjo një pikë infleksioni, pra një pikë kthese, një ndryshim serioz në politikën shqiptare? Që unë mendoj që kjo është bindja ime. Unë kisha, mos pritani të zgjuarin, kisha një nuhati për këtë gjë, fal disa vizitave që para 3 ditësh në Bundestag, që mund të ishte jo këtë dimension, po kisha dëgjova një diçka të tillë. Unë mendoj dhe jam i bindjes, duke dëgjuar edhe njerëz më të zgjuar se unë, që kjo mund të jetë një nga prishjet më të mëdha institucionale me Amerikën. Nëse referojmë pjesën e komunizmit dhe enverizmit, nuk kishte interferencë, nuk kishte ndërhyrje në institucionet serioze në Amerikë atko, por kishte ndërprerje për hir të një ideologjie botërore si që ishte bolshevizmi, komunizmi që plakose gjysmën e botës. Në rastin e fjalë, ndërhyrja e kryeministrit, i cili fatkeqësisht, kjo është fatkeqësi, nuk është as në një lajmë i mirë për opozitën, që kryeministri i një vendit figuron në CNN, që është televizion ndërkombëtar, figuron në BBC, figuron në Fox News, në gazeta serioze botërore, me pamje, është një dëm i madh në radhë parë për shtetin dhe marrëdhëniet shqiptare ndërmjet Amerikës. Pra, unë e quaj dhe mund ta quaj që është ndërhyrja ose është prishja institucionale, sepse kryeministria, kryeministri është institucion. Nuk është një individ që bën batuta. Kjo është tragjedia jone tjetër, apo kryeministri është institucioni i një vendi i cili figuron me pamje dhe i përmendur si ndërhyrës nëpërmjet personave të tretë në FBI. Në një figurë, FBI-ja është institucion tepër i rëndësishëm në Amerikë. Dhe këtu ka influencë. Pra kjo të cënon në mënyrë institucionale marrëdhëniet ndërmjet Shqipërisë dhe Amerikës. Pra ky lajm sot në arenën botërore ku përfshihet kryeministri i Shqipërisë është një lajm për mua nga më të këqit në 30 vjet demokraci, nga ana marrëdhënie dy palëshe dhe nga ana në politikës jashtme. Sot kryeministri e mohoi të ketë të bëjë me këtë ngjarje, për hir të vërtetës do të duhet të jepte më shumë shpjegime, por pati një formulim relativisht drunjt dhe i ra shkurt nga pikpamja e politikës së brendshme tani, për një dinamik tjetër, për një situatë ndryshuese tjetër, raport forcash, mendon që është e, si vetëm e pranoni argumentimin kryeministror? Zoti Krasta, unë kur zotin Rama se kam parë si kryeministër. Dhe kjo nuk vjen si opozitar, po kjo vjen nga mënyra qesharake, diletante, e kombinuar me një psikozë narciste, e cila ka dëmtuar dhe vazhdon të ndëmtoj shumë interesat e Shqipërisë. Unë nuk e kam parë asnjëherë si figurë kryeministrore. Pra se kam parë si figurë zyrtare. E kam parë si një figurë banale, e cila kjo figurë banale ka uzurpuar postin më të rëndësishëm që ka një vend, që ka Shqipëria sot, me shqiptarët e Kosovës, me krizën kufi, me krizat tjere që mund të jenë Maqedoninë e Veriut, me një Ballkan të brisht nga lufta e Ukrainës, me njeriu më karagjos në postin më serios. Dhe që mund t'ish komentoj unë gjërat kaq serioze të thënë nga njëri kaq karagjos? S'kam koment, pra. Shikoni, natyrisht që kjo që ndodh, pra kryeministrit i kanë kërkuar sot, unë do kisha dashur regjia në qoftë se është e mundur, a mund t'i jepni statusin e Berat Buzhalës, sepse dhe dua ta lexoj. Në çdo vend normal, shkruan Buzhala, në Kosovë, Edi Rama do duhet me u shkarku sonte. Dosja e ish udhëheqësit të FBI të arrestuar në Amerikë është varri politik i Ramës. Kur më Edi Rama nuk mundet me u taku asnjë zyrtar të Amerikës, në dosje shkruan qartë që rrethi i Ramës dhe Edi Rama e kanë korruptuar zyrtarin e lartë të FBI-t gjatë kohës kur ky zyrtar ka qenë në detyrë zyrtare. S'kam pa kur gjo ma inkriminuese, thot një nga gazetarët më të rëndësishëm me një mendim dhe me një ndikim në publik në hapësirën mbar shqiptare. Pra, në një kuptim, mund, a do të kërkoni ju dorëheqje të kryeministrit të Shqipërisë? Shikoni, unë mendoj që çështjen, unë e di që shumë zotëria dhe shumë zotëri të nderuar do ta
mendoj si një televizion që ka doza opozitare, çështja ka lënë për te opozitës. Dhe duhet trajtuar me një seriozitet shumë të madh. Pse ai nga po e shikoi tani sikur do isha një militant i PS-s? Pse Rama bën këtë pikë nga në sferën e politikës jashtë me një autogol të madh, siç e përmend zotëria? Sepse ndonjëherë inferiorët që vijnë nga vendet e vogla duan të bëjnë më të shenjtë se papa. Duhet të bëjnë sikur e njohin botën, Shqipëria është këmb graniti. Këtë thoshte komunizmi, po Enver Hoxha ishte shumë i kujdesshëm në marrëdhëniet me jashtë, që të shtypte popullin e tij. Pra që ai të ekzistonte në Shqipëri, duhet kishte shumë kujdes në balancat e huaja. Ky këtu ka bërë një gabim trashanik për veten e tij sepse ka hyrë në një ligë që nuk është e tij. Pra ka hyrë në një ligë duke korruptuar institucionet ose zyrtarët e institucioneve të rëndësishme në Amerikë, ka hyrë në ligën që nuk është e tij. Se Shqipëria është një vend shumë i vogël para një superfuqie. I gjithë Ballkani është shumë i vogël para Amerikës. Mund të them se Gjermania është e vogël para Amerikës. Kështu që këtu politikisht u mendoj që ai ka bërë varrin vetës. Opozita jo do ta kërkoj. Unë e kam thënë dhe më parë dhe e them, opozita duhet ta demonstrojë zëmrimin popullor, ta kthej në kaos që të shpëtoj shqiptarët, se Amerika është një vend institucional që e shpëton veten. Ne nuk po shpëtojmë dot nga një narcist, diletant, hakmarrës që ka zënë kulmin e pushtetit. Shikoj Tomi, nga pikpamja politike, Partia Demokratike, partia e juaj demokratike, ka bërë një ngjarje shumë interesante në raport me edhe për ata që janë ose jo shumë të emocionuar me politikën në Shqipëri, por ndoshta dhe larg, mbase edhe janë akoma, si më thënë, po e mendojnë se duhet ta mbështesin fully, plotësisht Partinë Demokratike dhe opozitën në Shqipëri. Ka bërë një proces shëndetësimi shumë interesant që ka përfunduar me primaret dhe njëkohësisht një riorganizim të madh, po bën një luftë për të rikthyer emrin që është duket që është bllokuar gjykata sepse kjo tani më nuk ka më vend për asnjë hamëndsim dhe njëkohësisht duket se është gati për të konkuruar fort për një ndryshim thelbësor në Shqipëri. Kjo ndjehet tek ju apo jo? Patjetër. Unë mendoj që Partia Demokratike e madhja dhe me ata të mërzitur, pa mërzitur, duhet të unifikohet sepse ai ka një borxh vendit, është themeluar për të pasur pluralizëm në Shqipëri. Dhe fatkeqësisht historia ripërsëritet gjithmonë nëse ne neglizhuam 30 vjet demokraci, që ajo është prapë Partia Punës. Ajo operon atë psikoz. Dhe psikoza e Partisë Punës ishte akmarrja. Ju si gazetare, shumë gazetarë që janë në rrugëve pa punë, shumë njerëz që duan të thonë vërtetën, shumë njerëz që nuk guxojnë ta thonë vërtetën, por e shkojnë për televizion për të thënë gjysmë të vërtetën, për të mbijetuar në një vend të varfër, janë produkti i një ish elite që rierdhi prapë mbas 30 vjetësh. Dhe opozita sot shqiptare ka detyrë madhore të jetë në front me energjitë më brillante. Pra unë e them dhe e ndjej këtë që them, që ne duhet të jemi në terren. Pra ne i neglizhuam, kur them ne që vuhetëm në sistem dhe mendonim që do demokratizoj Gramoz Ruçi, jo. Ne duhet të vim dhe duhet të tregojmë shqiptarëve që jemi kaos, me gjithë problemet që kemi ne dhe shoqëria jonë, por sot, kjo qeveri, realisht, jo politikisht dhe jo propagandisht, ka arritur limitin e saj, po i dhonon njerëzit. Shqiptari sot është i vetmi në Ballkan, mund të krahasohet me vendet e botës së tretë që hypen në një varg gome me bebe në krah dhe ikën mbas 30 vjetësh. Pikërisht në këtë mostra. Dhe opozita ka të gjithë të drejtat të shpërthej, jo të jetë në terren, të shpërthej në mënyrë demokratike që të mbroj popullin i cili sot pret shpëtimin e saj. Dhe mendoj që çdo lloj grindje e brendshme është shumë e dëmshme për opozitën, por është e dëmshme më shumë për Shqipërinë. Sepse ju po shikoni në çpërmasa e kaluar kryeministri. Unë se kam takuar ndonjëherë, por kam përshtypjen ju dhe shumë tjerë mund ta jini nga koha e hershme se çfarë mostre është kthyer, dhe mostra e vogël dhe mostra e madhe me pushtet është kthyer në një përbindësh. Duhet frenuar dhe ndaluar që ky popull të arrijë të jetojë në shtëpi rehat se nuk po jeton dot. Shikoj çfarë kemi marrë ne nga ngjarja e fundit, kush ka lexuar gazetat e mëdha, televizionet ka dëgjuar, natyrisht me gonull nuk është që edhe si individ, ai këtë ngjarje u ta tregoi sepse midis shërbimit ndaj Rusisë që e ka gjykata
edhe gjykata në Mosgaboj ka thënë që nuk e ka bërë, pavarësisht nga marrëdhënia me oligarkun, i cili sipas informacioneve ditës sotme, të cilat duhen konfirmuar dhe po konfirmohen edhe nga dosja atje, Dubraska, si e kishte emrin, Oleg Filamvisteku, ka ardhur në Shqipëri me dhe ka është pjesë bashkë me Gonoll dhe bashkë me njerëzit rrethorë të fuqishëm këtu, është pjesë e dy nismave financiare, të më të bizneseve, jashtëzakonisht dogji, shumë të çuditshme. Pra, ngjarja është e prekshme, e dallueshme dhe shenjë e asaj që po ndodh në Shqipëri. Nuk mund të neglizhohet. Zoti Krasta, tani ne jetojmë në Shqipëri. Ne nuk mund të themi, unë ku kam dakord ndërkombëtar jam thënë. Ne nuk unë si shqiptar apo ju dhe gjithë tjetë që jetojmë këtu, ne nuk mund të pranojmë dhe themi që Shqipëria po ka një zhvillim të madh ekonomik, që Shqipëria nuk është zaptuar nga droga. Nëse dikur ishte një fshat i izoluar që quhej Lazarat, sot është gjithë Shqipëria me drogë. Por unë si drejtues i par i një qarku, unë pata njerëzit e drogës në fushat. Unë pata njerëz të armatosur, 10-30 vjet të armatosur dhe policia nuk vinte. Por çfarë i don qeveria këto? Diej se Shqipëria është e vogël, që të gjithë ishin shërbim të politikës, pushtetit. Për çfarë? Për të grabitur, për të intimiduar njerëzit. Sepse njëri që vjen nga bota e krimit. Pastaj ne kemi një qeveri që ka ministrin e brendshëm të akuzuar për narkotrafik, që është akuza më e madhe në rangun botëror, trafik ndërkombëtar droge. Ne kemi të gjithë qeverinë të korruptuar. Dhe dini kur e keqja arrin në kulmin e saj, kur ajo bëhet normale. Në Shqipëri skandali nuk ka shumë skandal, është normal. Më lejoni të flas pak për interlokutorët tuaj. Partia Demokratike e Opozitës dhe Opozita Shqiptare, njerëzit që kanë një qendrim opozitar në Shqipëri që unë mendoj në qovë se Shqipëria do të hante, do të gëltiste e do të pështynte njerëzit që mendojnë ndryshe, ky vënd e ka të ardhmen shumë të keqe. E ka provuar një herë dhe herën e dytë të jetë në kufit e eksistencializmit. Kështu që ka shumë rëndësi të mendosh ndryshe, ka shumë rëndësi të mendosh kundër qeverisjeve, dhe do të mundohemi ne me çdo kusht që ta bëjmë të pavarësisht nga ballafaqimi i jashtëzakonisht i vështirë. Interlokutorët tuaj janë njerëz, një pjesë që nuk kanë ngrënë pyk nga ato që i keni thënë. Interlokutorët tuaj të huaj, një pjesë janë nga ata që kanë marrë brilante lek 225.000 dollar në garazh, që kanë marrë dhurata, që kanë marrë përfitime dhe që bëjnë veshin e shurdhër, bëjnë sikur nuk kuptojnë dhe akuzohen nga ju që janë bërë shpatull për veprimet gjysmë terroristike në mos të plota të kësaj majorance qeverisëse. Pyetja ime është, sa ndryshe ishin këtë herë njerëzit që ju takuat në Gjermani këtë javë? Po, para se të vi aty. Po. Tani politikisht kjo vërtetoi gjë, që teza e opozitës ishte e vërtetë. Pra u faktua. Pra, ne që e thonim dhe ata që e thonin më shumë ishin të bindur, por publiku e pa mbretin lakuriq. U faktua, ky është një fakt. Dhe njëherë, FBI-ja është institucion i nivelit lartë në Amerikë, ku të shkosh në këto pika, do të thotë që kjo mund të jetë fillimi i kësaj krize. Kjo faktua. Frika ekziston që kjo, është një maje e icebergu. Kjo u faktua. Pra këtu jemi parë një fakti. Kuptohet që në politik faktet ose mënyrat mund të rillohet mbi teza, po kur fakti është aty në vendet demokratike dhe ato diktatoriale, o heshtet, o pranohet. Por dhe heshtet është një farë pranimi në mënyrë. Tani, unë pata takim me një nga figurat më mëdha të CDU-s, i cili ka qenë 3 mandate kryetar Bundestagu, presidenti i Konrad Adenauerit, për të shpjeguar situatën ku ndodhet opozita shqiptare. Pra, ku ndodhemi ne që bëjmë opozitën në Shqipëri? Dhe një nga presionin më të madh të opozitës në Shqipëri e kanë gazetarët. Sot televizionet janë pushtuar. Sot televizionet më shumë do merren për dashuritë që ka media sesa për një krizë të madhe që po i ndodh kombit shqiptar, sepse Shqipëria sot, Tirana, është përfaqësuese e të gjithë e Kosovës, e shqiptarëve me Maqedoni. Është një gjë e rëndësishme dhe këtë mundësi që Kosova sot jetë shteti i pavarur e bën amerikanët. Por dhe njerëzit tanë që ishin burgjeve, ishin për Amerikën, për modelin amerikan. Dhe kjo është një rëndësi e madhe. Dhe pikërisht këtë komunikuam dhe kam parë një proces akceptimi dhe mirënjohje, por me zotrin që fola, duke pasur një politikan i nivelit lartë, kishte disi informacion dhe më latë kuptonte që gjërat mund ndryshojnë në favor të opozitës. Pra kjo opozitë që është në teren, sepse opozitën, për njerëzit që kanë koncept nga demokracia,
dhe zotria që fola mbahet si mendimtar, është filozof politik. Opozitën e zgjedhin njerëzit, e zgjedh populli. Nuk e zgjedh pushteti. Dhe pushteti kur është në kulmin e tij është më i rrezikuar. Dhe po ta shikoni, tani që ai është në kulmin e tij, ai është shumë i rrezikuar. Rama. Tani është më i rrezikuar se kur, dhe ai e din këtë. Është më i rrezikuar dhe i rrezikshëm në ndonjë sens? Nga pikpamja politike dhe jo vetëm. Kam përshtypjen që është i rrezikshëm, por duke qenë i rrezikuar, rreziku i tij do jetë më i kufizuar. Okej. Okay. Dua të bëj një pyetje, përfitoj nga rasti që je në studio pas relativisht një kohe të gjatë që s'kemi folur në televizion. Unë kam vënë re reaksionin Batibekon atë diskutimin që bëhet në parlament. Me thënë të drejtë, për të vërtetës, në parlamenti nuk është se ka në një mbështetje shumë të madhe, jo vetëm nuk ka zotrinjë aty brenda, aq më tepër si dikur, si në fillim viteve 90, si parlamentet e më përpara me kohën e Zogut ku ishin, ata ishin zotrinjë dhe kur je zotri nuk mund të jesh rezil. Si më thënë, ke një set moral të plot dhe në këtë parlament të paturpshëm në një sens, kam vënë re që ti personalisht ke përdorur, si më thënë, më të mirën e qasjes aristokrate të brezit dhe të familjes për të përballur me kryeministrin në fjalë. Shiko, pyetja është, si e konsideron ti këtë? Është një çik si teatr absurd, si më thënë, si është e folur ajo dhe si është e folur a ti, si mereni vesh ju nga pikpamja e pushtetit me opozitën aty, atje? Po, falemderit një për fjallët e mira, por nuk duhet të kthej në versionin personal aso familjar. Unë mendoj që dhe nga fjalla Shqipë është kuvend, edhe në traditën tonë të një populli të vogël, në krahasim e Europën e qytetruar pak më i vonuar, kuvendi është një vend shumë i rëndësishëm ku njerëzit më me mend mblidhen dhe ku vendojnë për hallet që ka shtëpia, shoqëria, zona, rajoni dhe fati joni keq apo dhe imi si opozitar, sepse për ta shpjeguar nga ana teknike për publikun. Unë nuk kam mundësi të flas në parlament. Kriza që na ka ndodhur në grupin parlamentar është koha shumë e kufizuar dhe koha për debatuar me kryeministin është pothuajse e pamundur, sepse për të pasur kohë televizive për të folur, ko parlamentare, duhet që ta emri ta shkruash disa ditë përpara, dhe nëse ke dëshirë të replikosh me kryeminist, nuk replikon dot, sepse ai duhet të përmendë me emër. Gjithsesi po kthem tek esenca. Pse unë mendoj dhe këtë e kam bindje dhe ju më erdhët në mendimin tim. Unë mendoj që kombet për ndajmit jath i ndërtojnë zotrit. Me gjithë respektin për shtresat e tjera, kombet janë ndërtohen nga elitet e tyre. Dhe elita në gjithë botën është pakicë. Anglia është ndërtuar nga kontët, Gjermania po mos kishte Goethe, në Schiller, në Kant, në Hegel, në mëndej, dhe ishte si fshatarët e Bavarisë. Pra, kombet, zotrit janë ata që i ndërtojnë dimensionet. Dhe në filozofinë e njohjes, dhe filozofinë politike, e folur është mendim. Dhe Rama e fletë gjithmonë për gjuhën. Por Rama mund të zotroj mirë në mënyrë strukturale gjuhën, po jo esenciale, sepse nuk ka esencë. Dhe atë që ja thash, në që ja thash, për je vjen nga një shtres, sepse ata je pasqyron dhe pas 70 vjetësh. Atë që ai ka marrë genetikisht e transmeton pikrisht tek Partia Punës, që ka qenë teoria bolsheviqe, demontoje, fyje, banalizoje. Delegitimoje. Delegitimoje, siç bënin dikur edhe me Mitat Frashi, që ishte filozof, që hante pula, hante... Pra, ai ka ngelur tek pulat, po ata pasardhësit e tij ishin me të vërtetë me opinga, pasardhësit e tij me opinga. Por opingat, nësa para se ti kishit të këmbët, kri ka në kokë. Dhe koka ti ka marrë një forë opinge dhe e gjuha është banale. Pra ai parlament, në çdo lloj kohe, edhe ata që ishin të Partisë Punës, shoku Miti, Koçinxoze, brenda vetës donin të ishin dhe ata zotri, pavarësisht se donte vitet të bëhej, kurse ky e demonstron nëpërmjet gjuhës që ka, që nuk është i tillë. Kalojmë tek... Se base po e zgjas duke... Pamerak, jemi brenda kohës edhe natyrisht, ka vend për të folur pak për 2-3 elemente esenciale të komunikimit publik. Parlamenti është esencial. Okay. Shoqërit ndahen nga komunikimi. Dhe komunikimi tërgon nivelin elitar, cilësor, kulturor të një njeriut. E folur është, qëfar kje në kokë e thua, dhe mënyra si e thua. Pra ato sërët janë sepse flasin ndryshe, shohin ndryshe dhe vishin ndryshe. Nuk mund të jesh në parlament si Lady Gaga. Parlamenti është diçka institucionale, është thelb, është esencë, dhe prandaj pushteti i tij ka përfunduar në korrupsion, mafje, drogë,
oligark, pse? Se është mënyra më e lehtë dhe më banale. Shiko, ju do të ballafaqohemi, të gjithë do të ballafaqohemi, po politikisht do të ballafaqoheni ju shumë shpejt me zgjedhjet e bashkive, të cilët është një letër lakmusi për hir të vërtetës, edhe janë bërë shumë hamendësime në raport me atë që opozita ka një ballafaqim në raport me emrin. Jam i bindur që ndoshta keni ndërmarr nisma apo punoni për të bindur opinionin, që t'i bëj presion institucioneve të drejtësisë. Ylli Manjani përmendi një gjykatëse që kishte me shumë vlera dhe që bile ajo do të duhet të gjejë integritetin e brendshëm personal, të mos shërbej dhe të lejoj konkursin politik brenda vendit, të jetë brenda normalitetit të pranueshëm nga pjesa më e madhe e popullatës. Si një ballafaqim i rëndësishëm i cili do tregoj fatin politik të dy partive për zgjedhjet parlamentare. Tomi, po i bëni ju planet? Keni menduar ju? Keni përpunuar ju një strategji, apo jeni duke menduar një strategji? Sa garanci i jepni ju Shqipërisë që nuk, që do t'ja dilni për të mos ta lënë në baltë? Shikoni, politika e një vendit i përshtatet shoqërisë e një vendit. Ne nuk mund të jemi anglezë duke jetuar në realitetin shqiptar. Dhe brenda Partisë Demokratike ka dhe zëmërimet njerëzve, të cilët nuk është për t'i gatuar gjithë që ja kapur Edi Rama. Unë mendoj që Partia Demokratike, duke qenë që në vitin 91, ai që solli disa risi, edhe primaret, me shumë vonesë ishin një risi, me gjithë problemet e defekte, sepse janë parti shqiptare, janë copza të mentalitetit shqiptar. Nuk mund shkëputen dhe të bëjnë atë, sepse ne për të gjykuar dhe për kritikuar dikë e çojmë ne përdorim mekanizmin e huaj për t'i parë më të lartin. Më të lartin. Më të lartin. Pra suedez fare. Dhe duke harruar se kush jemi ne. Megjithatë, unë mendoj që PD-ja dhe kam pasur dhe me kolegët e nderuar që kanë qenë me mendime ndryshe, të kishin një fraksion brenda PD-s, që i bën mirë një partije. Mendime ndryshme, por ama në zgjedhje dhe në protesta, PD-ja duhet unifikohet bashkë dhe kolegët që kanë pozicione të ndryshme, duhet të unifikohen. Vazhdoni të flisni me ta, vazhdon që të ketë një komunikim për të arritur, për të mbritur një unifikim të vlefshëm. Unë e kam bërë në mënyrë miqësore me këdo që kam takuar dhe kam thënë që edhe kjo është bindja ime politike edhe njerëzore. Që politika është unë më shumë besoj në real politik. Politika është diçka që ndodh në terren. Mbas zgjedhjeve të 6 marsit, nuk ka bëj. Lufta brenda PD-s përfundoi. Pra njëra palë fitoi betën e brendshme dhe duhet të ulej pala tjetër që të gjendë një kompromis me mendime ndryshe, të mblidheshim të gjithë bashkë, të merrnim zemrimin popullor, ta kthenim kaos politike. Kjo është sfida e një partie. Nuk është tani të merresh tërkohës me Berishën kur ke Ramën. Se pastaj nuk bën gjë tjetër vetëm me padashje favorizon Ramën. Kjo është lexim i ftohtë politik. Pra ky është leximi i ftohtë politik pa pasur lidhje me askën. Nëse çan partinë tënde dhe favorizon të qëndroj pak tek real politika, sepse unë ju falenderoj juve që e përmendët. Real politika është e Metternichut dhe është krijuar, është bazuar eksaktësisht mbi përfitimet e të gjithëve në raport me një akt politik, pavarësisht se të pëlqen apo nuk pëlqen pozicioni i tij ose pozicioni tënd atij. Dhe atyre. Politika është, real politika që Kissinger në luftën e ftohtë ishte një nga njerëzit që e përvajson të më shumë, është forcë. Politika është forcë. Nuk është diçka çfarë dua unë dhe çfarë doni ju. Është forcë. Forcat në terren këto janë. Ndodhi një luftë që nuk duhet të ndodhte, mbase demokratikisht i bën mirë dhe partisë ndodhi. Ali Zoti, ti ke mendimin që do të ndodh kjo sinergji në fund të gjitha. Unë mendoj që demokratët brenda vetes, flas për ata që nuk janë pjesë të skemave, do përfshihen tek zgjedhjet finale për të mirën e vetes tyre, për të mirën e vendit dhe për të frenuar një fatkeqësi që rierdhi sërish në Shqipëri, fatkeqësisht nga Partia e Punës, në mënyrë dhe si parti, por dhe biologjik, familjarisht. Ne duhet të frenojmë si demokratë, është përgjegjësi më e madhe për të marrë me njëri tjetrin. Nuk duhet të dëmtojmë kandidatët që kanë dalë, që janë njerëzit tanë, janë miq tanë, janë dhe njerëz të ndershëm, po rriten politikisht dhe dalin konkurrojnë ndaj kundra mostrave. Ne kemi kryetarin e bashkisë i cili, e them me bindje këtë, akuzohet se aty ka vdekur një fëmijë i vogël, i cili mbithë e kanaçe për të ushqyer familjen e tij, dhe e morën e hodhën si një qen në rrugë. Vetëm kjo mjaftonte që shqiptarët bënin revolucion, pa hyr fare, sikur ta bënte Tirana në Paris.
ne këtë djalin që ka dalë, do të ndimojmë si demokratë. A një familje mirë, këllit që tiranëse, do të ndimojmë. Sepse a i e mori dhe për mua, akti ti politikë është guximi që mori në këtë kokë krize, në këtë situacin që dhe PD-ja, e mori guximin të kandidonë dhe për tiranë. Ne do të ndimojmë, sepse unë mendoj dhe jam i bindur për këtë gjë dhe e them me shumë emocion. Më mostër si njëri i cili është në rangun e një demoni, po duke qenë dhe ignorant, që fjalori i tij politik është vetëm 70 deri në 100 fjalë, zotron gjithë Shqipërinë, e lidhur edhe me Ndrangetën, po s'po hyr tani në nuk po hyn tezativ. Mjafton akti që një fëmijë 17 vjeçar mblidhte kanaçe për të ushqyer familjen. Dhe sot nuk ka asnjëri në hetim për këtë fakir që vdiq në një vend ku e padrejta ka zënë vend. Vetëm për këtë duhet të jetë një argument kryesor që qytetarët e Tiranës u çuan në 90-ën për një Shqipëri të lirë, me gjithë problemet që ka, të jenë bashkë dhe atit që është bërë si Lady Gaga, ta çojnë tek Lady Gaga, mos rrimën kryeministri. Basë isha pak i ashpër, por... kjo është... Partive politike në Shqipëri i pres ashpërsi, sepse e kanë konkursin me njëri tjetrin. Kam përshtime më përse që thashë, e ndjesë është këshu. Të folurës në studio, natyrisht që ka televizione që zgjedhin nivellet caktuara të folurës publike, kjo është një program ku është folur gjithë jetë në mënyrë fare të qiltër, unë personisht nuk kam një agent personale, ngjarja ndodhë këtu, ju jeni ata që do të balafaqoheni shumë shpejt. Unë kam një pyetje të fundit për ty... Mund të hypë pak të dhe të vazhdojsh të pyetje? Të lutem. E di pse e them se mbasë nuk bërë edhe mi që e thash, por mbasë 30 vjetësh të jetosh në këtë padrejtësi, të rrezikohet vendi punës për të thënë dy mendime ndryshe, njerëzit tu për mua vazhdojnë të jenë shumë të urtë. Kur njerëzit në Paris, në Berlin, apo në qytetrimet e botës, shpërthejnë për disa cent, dhe njerëzit e medjes nuk janë unison për njëri tjetrin, por shesin të gjithë identitetin e tyre që kanë ndërtuar, se identiteti është ajo që le njeriu, që ka gjatë jetës dhe mbas jetës. Dhe ky njeri dhe sot Shqipëri rrezikohet, dhe ju si gazetar e dini më mirë se unë. Unë kam qenë nëpër studio që më kanë thënë gazetar, Tom, na hoqë nga puna. Mbas 30 vjetësh. Kjo është tragjedi. Dhe shqiptarët nuk duhet të rrinë më nëpër shtëpia, po dalin të binë derës te kryeministria e tij, që t'i lëri rehat jetojnë siç i ka krijuar Zoti në shtëpitë e tyre. Ali Zoti, ti ke bërë një favor kolegëve të mi dhe mua, kështu që në këtë rast jam unë ai që duhet të të falenderoj. Je i lejuar, ju ta trashësh zërin, po ti bjerësh në tavolinës me grusht tani, po ta duash. Të falenderoj me gjithë zemër. Faleminderit ju. Ne do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër.